Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Turizmit dhe Sipërmarrjes në bashkëpunim me Bashkinë e Korçës ka rifreskuar së fundmi të dhënat e tabelës së informacionit turistik, duke vendosur atë në sheshin para katedrales Ngjallja e Krishtit. Në këtë tabelë informacioni janë përfshirë 17 pikat e vizitueshme të qytetit të Korçës dhe 6 pikat të tjera që ndodhen në njësitë administrative. Informacioni i cili është i shoqëruar me fotografi ilustruese është në dy gjuhë, shqip dhe anglisht. Përveç muzeumeve të cilët ndodhen në qytetin e Korçës, përfshihen edhe investimet e fundit në zhvillimin e turizmit, si zona këmbësore, kulla panoramike dhe të tjera vende që zgjojnë interesin e vizitorëve për sa i takon vlerave kulturore, historike dhe turistike të bashkisë, të cilat janë të shoqëruara edhe me hartë treguese për të lehtësuar gjetjen e tyre. Sipas dhënave pranë bashkisë së Korçës, do të vendosen edhe tabela të tjera në vende të dukshme dhe të aksesueshme nga qytetarët dhe vizitorët. Vitet e fundit janë kryer investime të shumta për ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore dhe historike, të cilat nuk ishin të shënuara në tabelat e informacionit turistik. Përfshirja e tyre në këto tabela është një nismë e Agjencisë Kombëtare të Turizmit në bashkëpunim me Bashkinë e Korçës me qëllim zhvillimin e turizmit.